Bac, edhe i fundjavë e kapërcym, Po, be, po ja nismi kadal kadal. Allah e vacalok, ja nismi nxehtë. Te dera është një qen i sharrit i madh, i Sokolit është. Vetë kush i kono i Sokolit. Ai kryt e madh e ka me syza. Sokolit, qen i madh. Qen i madh në derë, po të prit ka qeni, po të prit ka aty. A, po bëj ka pritje të fort. Po, i kështu rrap. Po, bash o zotë, veç ki qefti me i dekoru, se nuk po bo naj punë e madhe fort. Hajt bacalok, se s'ka desh edhe ti që s'është bash punë, që është do veç. Nashta ka nevojë. Kam lënë krejt vesh tash ka është. Jo, bre bac, po nashta po më nujt në vesh ka pak, po nuk jam unë bash. O, ti e di politike ki këtë punë. Jo, jo, ti e ki politike këtë punë. Që çfarë emni ka? Ti, marrë është me pas emnin. Po, shka ke bo, marrë ti. Pi UÇK-s, a e bona apet edhe në TMK General Selimin ma t'madhin? Po. Pi TMK-së në FSK, a bona apet Selimin? Po. Ditën e mirë. Jo vetë, a? Jo, marrë ti fetja i ka pas llok në të konë në atë saqin, në atë saqin e madh. Aha, i ka plak në rrymë i ka shumë i shti. Në rrymë që aty diku. Burrat nuk e kanë mirë oshu plak. I kë marrë mos mi Po. shti. I kë A marrë jeni mos. qasi burra? A ka ki qasi trima, në zërni altija? Na lu Vrajen more. ven. Ho, po thirrin gratë. Po Allah i ndalë. Unë thirren mu. Na është marrë ani, ani, ani. Mirë pafshim, shihemi kismet nesër, se po më thrasin gratë. Avlaj medin kaenare.